Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve. Ritakohemi sërish së bashku drejt për së drejti në News24. Mirëmbrëma edhe një herë Paruca. Përshëndetje Ola, do të ndjekim të tjera në këtë edicion. Greqia po përjeton ditën e tretë të agonisë pas zjarrit apokaliptik që përfshiu periferinë e Athinës pas ditën e së hënës. Të paktën 80 persona kanë humbur jetën, ndërsa 10 të tjerë rezultojnë të zhdukur. Gjykatësi i lartë Ardian Dvorani kalon sitën e vettingut pas konfirmimit në detyrë. Dvorani foli për situatën alarmante në Gjykatën Supreme. Reagon Partia Demokratike duke cilësuar si shërbëtor të kryeministrit. Ndërkohë, prokuroria e shumë diskutuar Ovena Gashi u shkarkua nga detyra. Pas shkarkimit të gjyqtarit Fatos Lulo, Kuvendi i Shqipërisë shpall vendin vakant për një antar në gjykatën kushtetuese, por që të zgjidhet pasuesi i Lulos më parë duhet të ngrihet Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Kjo situatë ka krijuar mos funksionimin e kushtetueses. Gjykata e Fierit ka lënë në burg 31 vjeçaren që grabiste karburant dhe kushuririn e saj. Në sallën e gjyqit Ana Malaj u shfaqe sjellshme dhe e penduar, por kur u përball me gazetarët bëri gjeste të pahishme përpara kamerave. Ndërkohë halla e saj e akuzon se i ka marrë në qafë të birin. Ashpërsohet retorika mes presidentit turk Erdogan dhe kryeministrit Netanyahu pas vendimit të Izraelit për të ndryshuar një ligj që forcon identitetin hebre. Erdogan e krahasoi Izraelin me Gjermaninë naziste, ndërsa Netanyahu e akuzoi për masakrimin e sirianëve dhe kurdëve. Publikohet audio përgjimi i sekretit Donald Trump duke diskutuar me avokatin e tij se si ata do të paguanin një modele që të mos tregonte rreth historisë së saj me presidentin aktual të SBA-ve. Reagon kreu i shtëpisë së bardhë duke cilësuar të pabesueshme se si një avokat përgjon klientin e tij. Trump ka mohuar lidhjet me modelin amerikan. Gjykatësi i lartë Ardian Dvorani kalon sitën e vettingut pas konfirmimit në detyrë. Dvorani foli për situatën alarmante në Gjykatën Supreme. Reagon Partia Demokratike duke cilësuar si shërbëtor të kryeministrit, ndërkohë prokuroria e shumë diskutuar Ovena Gashi u shkarkua nga detyra. Gjykatësi i lartë Ardian Dvorani konfirmohet në detyrë. Ai e kaloi me sukses testin e trefisht të vettingut, duke vijuar kështu rrugtimin e tij në sistemin e drejtësisë. Jashtë dyrëve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, gjykatësi Dvorani u bëri thirrje kolegëve të përballen me institucionet e vettingut. Kushdo qoftë ai që vendimin, gjyqtari duhet paraqitet, sepse në këtë mënyrë tregon se respekton kushtetutën dhe ligjin. Lektori së drejtës foli edhe për situatën alarmante në të cilën ndodhet Gjykata Supreme për shkak të reduktimit të ndjeshëm të numrit të anëtarëve. Gjykata e lartë është në vështirësi në këto momente objektive. Ka qenë në vështirësi objektive në fakt prej shumë vitesh, sepse numri i gjyqtarëve asnjëherë nuk ka qenë i plot. Në vitin e fundit është i përgjysmuar dhe në këto momente, edhe për shkak të disa vendime të komisionit, disa nga kolegët janë të pezulluar, numri i gjyqtarëve është shumë i kufizuar. Zgjidhjet në fakt nuk mund të japë gjykata e lartë, sepse numrin e gjyqtarëve nuk e plotëson gjykata e lartë. Detyra jonë është që kudo që ligjin e jep hapësirë të gjykojmë, të formojmë tropa gjykuese, të gjykojmë në çështjet emergjente. Partia Demokratike përmes deputetit Enkelej Dalibejaj akuzoi rënd institucionin e vettingut se po vepron me standarde të dyfishta, ndërsa Ardian Dvoranin e cilësoi si shërbëtor të Ramës. Fsheja e 100 milion lekëve nga Ardian Dvorani nuk ishte e mjaftueshme për organin e vettingut që ta shkarkonte shërbëtorin Edi Ramës në gjykatën e lartë. Përfundimi për Dvoranin diej, sepse organi i vettingut nuk po funksionon si i pavarur, po në shërbim të Edi Ramës. Pas Dvoranit edhe Astrid Faqolli, gjykatës i shkallës së parë Tiranë u konfirmua në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Ai synon tashmë një vend në Këshillin e Lartë Gjyqësor, ndërkohë në rrjetën e vettingut ngeli Rovena Gashi, ish drejtoreshe e marrëdhënieve juridiksionale me jashtë në Prokurorinë e Përgjithshme, e cila sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit nuk justifikonte pasurinë. Prokuroria e bojkotoi seancën dëgjimore publike, të cilën e konsideroi si arenë diskreditimi të njerëzve të drejtësisë. Kuvendi i Shqipërisë shpalli vendin vakant për një antar në gjykatën kushtetuese. Vakanca u krijua pas shkarkimit të gjyqtarit Fatos Lulo. Antari kushtetueses Fatos Lulo u shkarkua në 2 mars të këtij viti nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pasi nuk justifikonte pasurinë. Vendimi i KPK-s u la në fuqi edhe nga kolegji i posaçëm i apelimit.
por që të zgjidhet pasuesi i tij në kushtetuese më parë duhet të ngrihet Këshilli i Emërimeve në drejtësi, gjë që deri më tani nuk ka ndodhur, duke krijuar një ngërç në funksionimin e gjykatës kushtetuese. Aktualisht gjykata kushtetuese ka ngelur me 2 antar Bashkim Dedja dhe Vitore Tusha, të cilët kaluan procesin e vettingut. Qeveria dhe opozita u përplasën sërish për procesin e vettingut. Ministrja Tilda Gjona i tha se drejtësia po jep rezultate, ndërsa boshllëku në disa gjykata është i përkohshëm. Por për opozitën qeveria po kap drejtësinë, duke mbrojtur gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Vettingu në radhët e gjyqtarëve dhe prokurorëve vijon të mbajë të nxehtë debatin politik më shumë se temperaturat e këtij fund korriku. Ministri i Drejtësisë foli me gjuhën e kryeministrit, kur akuzoi opozitën për përpjekje të dështuar kundër procesit. Mbrojtja absurde e atyre që goditen drejtësisht nga vettingu dhe sulmet absurde ndaj atyre që nuk e kalojnë vettingun janë akte të rënda dhe diskredituese. Vettingu po rikthen shpresën e publikut. Dhe sa më shumë që shtohen shëmbujt që ushqejnë shpresën, aq më shumë shtohen edhe flet rrufet e dëshpëruara të opozitës kundër vettingut. Kundërpërgjigjja e demokratëve ishte po aq e rrufefshme sa edhe vetë akuzat. Si po pastrohet Pallati i Drejtësisë kur vettingu i kapur politikisht nga Edi Rama po konfirmon në detyrë gjyqtarë që kanë deklaruar vila në pronësi të fëmijëve tyre të mitur, gjyqtarë të cilëve ju janë zbuluar prona në Bregdet në emër të vëllezërve dhe motrave, gjyqtarë që kanë blerë pasuritë paluajtshme, duke u marrë borxh familjarëve pa të ardhura dhe që banka u ka sekuestruar shtëpitë për mospagim kredie. Gjyqtar dhe prokuror të kapur në flagrancë nga shërbimet inteligjente në afera korruptive. Politika dështoi t'i jap zgjidhje në parlament ngërçit për shkollën e magjistraturës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kritikuan të gjitha partitë, por secila palë la të kuptohet se e ka lexuar me sytë e saj reagimin, duke bërë përgjegjës kundërshtarin politik. Nuk çon askund as bllokimi i ndryshimeve ligjore për shkollën e magjistraturës. Përdhënien e mundësisë të rinjve për të ndjekur shkollën. Të dhënies së mundësisë që të plotësohen vendet, të cilat lirohen nga pastrimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar. Për të cilën u shpreh me indinjat dje edhe qeveria e Shteteve Bashkuara të Amerikës përmes përfaqësisë së saj në Tiranë. Nuk bëhet fjalë për disa studentë, por nëpërmjet këtij ligji, Edi Rama kërkon të jap fuqi për emërimin e gjyqtarëve. Këshilli të Lartë të Drejtësisë, një institucion që reforma në drejtësi e shkriu si ngrehinën më të korruptuar në vend. Rikthimi i Edi Ramës tek institucionet e kalbura të drejtësisë pengon ngritjen e Këshillit Lartë të Prokurisë dhe Këshillit Lartë Gjyqësor, nga cilët varet ngritja e prokurisë dhe gjykatave antikorrupsion. Për qeverinë drejtësia po jep rezultate dhe boshllëku është i përkohshëm, por për opozitën funksionimi normal i të gjitha institucioneve të drejtësisë, sipas ndryshimeve kushtetuese të korrikut 2016, i jep zgjidhje kolapsit të krijuar. Ka shkuar të peshkonte së bashku me vëllezërit e tij, por kjo pasdite ka qenë fatale për një 19 vjeçar nga Tirana. Policia e kryeqytetit njofton se Renaldo Ymeri kishte shkuar për të peshkuar në lumin e Brarit bashkë me 2 vëllezërit e tij. Mësohet se ngjarja ka ndodhur rreth orës 18:15 kur i riu është marrë nga rrjedha e lumit dhe përpasoj është mbytur. Forcat shumëta të policisë ndodhen në vendin e ngjarjes, ndërkohë që janë njoftuar polumbarët e Reneas për gjetjen e trupit. Gjykata e Fierit ka lënë në burg 31 vjeçaren që grabiste karburant bashkë me kushuririn e saj. Në sallën e gjyqit Ana Mala ajo shfaqe sjellshme dhe e penduar, por kur u përball me gazetarët ajo bëri gjeste të pahishme përpara kamerave. Ndërkohë halla e saj e akuzon se i ka marrë në qafë të birin. 2 kushërinjtë, autor të grabitjeve të karburanteve në Fier, kanë dalë këtë të mërkur përpara gjykatës për të njohur me masën e sigurisë. Të penduar, 31 vjeçari Ana Malaj dhe bashkëpunëtori i saj 22 vjeçari Emiliano Grëmbi kanë pohuar përpara trupit gjykues se në grabitjen e pikës së karburantit në Levan, që ishte e para për ta, kanë shkuar të dehur, ndërsa janë justifikuar se në 2 grabitjet e tjera në Ballë Shefir kanë tentuar pasi kishin nevojë për para.
teksa 31 vjeçaria Ana Malaj është përpjekur të tregohet e ndjeshme me togat e zeza duke kërkuar mëshirë për aktin e kryer pasi është nënë e 2 fëmijëve të mitur dhe në gjendje të vështirë ekonomike. Jashtë sallës, gjesti i saj me gazetarët nuk ka qenë i hijshëm. Gjithsesi, argumentat e 2 autorëve nuk kanë arritur të bindin gjykatën e Fierit, e cila ka vendosur t'i lërë ata në burg. E ashpër me veprimet e 31 vjeçares ka qenë edhe halla e saj, nëna e Emilianos. Fetie Grëmbi akuzon Besën se i mori në qafë djalin, që sipas saj është i pafajshëm. Madje, duke e njohur anën, ajo thot se ka tentuar ta përzej nga shtëpia disa herë. E kam dhirë 2 herë çupën jashtë nga lesa, më hajde me i kam thënë. Mos më hajde me këtu. S'ke punë të ande i po këtej. Mori djalin pasaj edhe më shkoi. E kam dhirë se unë e dinja se çfarë do më vepronte mua, ose nuk rrinte në shtëpi, ikte në plazh ande i këtej. E kam dhirë 2 herë jashtë. Çupa jetonte në Gjermani, motrën e ka në Gjermani, prindrit i kanë në Greqi. Atë unë besë kam po dikte që djali im nuk më ka asar. Le të kontrolloj kush të doj në familje, le të pyesin në fshat si të doj se janë. Arme kishte çupa. Makina e çupës janë të tëra të çupës. Çunin tim e ka marr ajo. Gjoja se do rrinte tok me të se kishte frikë. Pa jo nuk ka frikë, pa jo ka marr për t'i bërë diçka. Ka 2 fëmijë ajo, çupa është në klasë 9. Çuni hir klasë 8. Ka 2 fëmijë çupa, është e madhe. Në kushte të vështira ekonomike dhe e mbytur në borxhe, Fetie Grëmbi thot se i birit duhet të mbaj vetë përgjegjësi për veprimet e tij, pasi familja e ka të pamundur. Se çfarë do bëhet, unë nuk di gjë. Unë jam mbytur në borxhe, unë nuk kam as të paguaj, le ta vras, le ta përshkatoj të bëj çfarë do. Unë jam në borxhe, jam mbytur. Unë ha vetë të tij, unë të tjetër ha korreçkën e bukës, tha. 2 kushërinjt, Ana Malaj dhe Emiliano Grëmbi u ndaluan nga policia pasi javën e parë të korrikut kryen ngrabitjen e 300.000 lekëve të vjetra në një karburant në Levan të Fierit dhe tentuan të vidhin edhe 2 pika të tjera por pas sukses. U aksidentua me makinën e policisë 10 ditë më parë, ka ndruar jetë në spitalin e traumës në kryeqytet. Efektivi policisë rrugore të Beratit, Müslüm Bakëri, 63 vjeçar, ishte në krye të detyrës me mjetin e policisë rrugore, duke patrulluar në aksin Urvaj-Gurore-Kuçov, kur u përplas me një mjet tjetër tip Volkswagen. Pas përplasjes, të 2 mjetet dolën jashtë rrugë dhe përfunduan në kanal. Efektivi Bakëri u dërgua me urgjencë drejt spitalit të traumës në Tiranë, por nuk ka mundur të mbjetoj plagëve të marra, ndërsa të plagosur mbetën edhe kolegu i tij dhe drejtuesi i mjetit që u përplasën. Prej 42 vitesh, Bakëri ka qenë pjesë e policisë së qarkut Berat dhe aktualisht bënte pjesë në trupën e shërbimit në sektorin e qarkullimit rrugor. Shpejtësia tej normave të lejuara është një ndër shkeljet e kodit rrugor që shkakton më shumë aksidente me pasojë vdekjen. Masat administrative për këtë shkelje janë rritur krahasuar me një vit më parë, ndërsa numri i viktimave nga aksidentet është ulur. Aksidentet rrugore në Shqipëri në jo pak raste janë kthyer në fatale, duke shkaktuar të plagosur të shumt, por edhe viktima. Shqipëria rënditet ndër vendet më të rrezikshme për sigurinë rrugore. Megjithëse ne përdit dëgjojmë për aksidente në vendin tonë, numri i tyre ka ardhur duke ulur nga viti në vit. Në 2018, numri i aksidenteve për pasojë edhe të plagosurve e viktimave ka ardhur në rënje, por problem mbetet shpejtësia e lartë në zonat e banuara dhe mos respektimi i vijave të bardha nga këmbësorët dhe drejtuesit e mjeteve. Rastet e shoferëve të qobitur për shpejtësi ndaj normave të lejuara, që është edhe një ndër shkeljet që sjell pasojën njerëz, është rritur. Në korrik të këtij viti janë vënë 500 gjoba më shumë se një vit më parë për këtë shkelje të kodit rrugor. Gjatë korrikut të këtij viti janë vendosur rreth 2100 masa administrative për shpejtësi në krahasim me 1600 që janë vendosur korrikun e vitit të kaluar. Për fat të mirë, numri i aksidenteve me pasojë në krahasim me një vit më parë është ulur. Numri i tyre është gati përgjysmuar, nga 22 që ishin korrikun e kaluar, këtë vit ka 13 viktima nga aksidentet. 135 kg marijuan nga Shqipëria është bllokuar gjatë ditës së mërkurë në 2 operacione të ndryshme të policisë helene në kufirin e Gjelbër. Gjatë operacionit në zonën e Sajadës në Igumenic është ndaluar një mjet që vinte nga Shqipëria. Nga kontrolli ushtruar, policia gjeti edhe sekuestroi 11 pako me 58 kg e 640 gram marijuan, si edhe ndaloi drejtuesin grek të moshës 51 vjeçare. Sa kaq në zonën e Grevenas, policia ka tentuar të ndalojë një mjet që vinte nga kufiri, por drejtuesi ka shtuar shpejtësinë dhe e ka braktisur duke u larguar me vrap. Pasi u vu në ndjekje, policia arrestoi drejtuesin, një shtetase greke e moshës 41 vjeçare. Në mjet u gjetën edhe sekuestruan 3 çanta me 75 kg e 970 gram marijuan. Nga hetimet rezultoi se makina ishte në pronësi të një shtetësi shqiptar, i cili u arrestua në Selanik.
Prej fillimit të këtij viti dhe deri më sot policia greke ka sekuestruar rreth 6.1 ton marijuanë që vinte nga Shqipëria. Policia italiane ka vënë pranga 2 shtetas shqiptar pasi kishin ngritur në fermën ku qëndronin një plantacion ku kultivonin 135 bim marijuan, më shumë se 1.5 metra të larta. Sipas autoriteteve italiane, shqiptarët arrestuar, të identifikuar me iniciale LS 28 vjeç dhe ZM 25 vjeç, ishin pa leje qëndrimi në vendin fqin dhe rezultojnë me rekorde të shumta kriminale. Ata kishin ndërruar një plantacion të fshehur me spemve të larta dhe në të cilin kishin edhe një sistem ujitës modern. Në një vlerësim të policisë italiane, 2 shqiptarë do të përfitonin nga shitja e drogës indiane 250.000 euro. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar gjithashtu një sharr, një armë pistolete modifikuar dhe një tjetër substancë marijuane e modifikuar. Shirat e një nate më parë në qytetin e Gramshit kanë shkaktuar dëme të shumta në banesa, biznese dhe rrugë. Banorët thonë se situata për ta bëhet edhe më e vështirë për shkak të mos funksionimit prej vitesh të kanaleve kulluese dhe ujrave të zeza. Vala e stuhive të këtyre ditëve të korrikut përfshiu edhe qytetin e Gramshit. Rrugët, banesat e bizneset u gjendën për disa orë nën pushtetin e ujit. Sipas banorëve, dëmet e shkaktuara janë të mëdha në shumë lagje të qytetit. Sasi e ujit ka vajtë 1 metër gjysmë. Brenda, 6 milion sa lek, 7 milion lek dom këtu. Një katastrofë po parë nga ujrat të tepërta që pa pastru kanalorina të gjërat u vërsulën dhe shikoni dhe vetë demin. S'kam çfarë flasme. Ka marrë plasje të robori andeja edhe që muri gjithë në cepet mu atje. Shiko të cepi ati? Demet janë, jo divan, jo koltuqe, u da di unë, shka më tek tavoline karike. Njoftova gjafisët erdi mas 2 orësh, 3 orësh. Në atë kohë kjo hoqja ujtë. Për të kthyer normalitetin, puna është e vështirë edhe për emergjencat pranë shërbimit zjarfikës. Që ishte një situatë jashtëzakonisht e rënduar, arritëm që të dalim nga ajo situatë ku rrezikonin jetë njerëzish. Dëmet janë të mjaftueshme, domethënë, sepse janë përmbytur shtëpiat me komplet bazë materiale. Sipas banorëve, shkak i përmbytjeve nuk është vetëm sasia e shiut, por edhe mos funksionimi i kanaleve kulluese dhe ujrave të zeza. S'ka kanale kulluese fare nda, në vindallgu ujë që ndeja, lum. Jo, kanale e kullimit s'ka punuar fare. Kanë qenë të gjitha jashtë funksionit. Siç e shikoni edhe vetë. U thash këtu kur hodhe ke zhavori këtu, të bëj kanal bashkia këtu që të kaloj ujë tutje. Ata nuk pranuan. Mazallah. Kush do kthe ujë këte dhe që është të bon. Po su bëj kanal në jemi të mbyllë. Kjo është e preshme këtu të këte. Lum vjen që nga kotorra e këtu lartë në përarë, sepse kanalet janë shqeta kështu. Kjo duhet të bërë të rregulluar sepse des do i prap ky ujë. Më problematike situata paraqitet në zonën ku banon komuniteti egjiptian për të cilët këto pamje nuk shfaqen për herë të parë. Nga stuhia e djeshme që ra mbi qytetin e Gramshit më e dëmtuar është lagja egjiptianëve dhe pikërisht 9 familjet e këtij komuniteti janë thuajse të përmbytura dhe në qiell të hapur. Deri në gjysmë. Kemi shpëtuar fëmijë me zore, kemi shpëtuar. Kemi fletur mbrëm për jashtë, natën me zjarre kemi gdhir. Dalë se është gjuna fëmia. Për jashtë ai gdhi me fëmijë, me gra, me burra për jashtë. Për jashtë sepse nuk na dha asnjë zgjidhje kryetarja. Veti shtat nuk na përfill asnjë njeri nuk na përfill. Dallimet raciale janë. Në këto kushte kreu i emergjencave pranë shërbimit zjarfikës në Gramsh me Tushdoku thotë se për stabilizimin e situatës kërkohet ndërhyrje në të gjitha lagjet e qytetit. Luarasi ka zgjeruar hartën e bashkëpunimit me Universitetin e Barit, një ndër universitetet më të rëndësishme në Itali. Qëllimi është rritja e mundësive për studentët dhe stafin akademik. Viti i ri akademik do të ofrojë më shumë mundësi për studentët, pasi Luarasi ka nënshkruar një marrëveshje me një ndër universitetet më të rëndësishme në Itali. Universiteti i Barit Aldomoro me 50.000 studentë dhe mbi 2.000 pedagog është një ndër partnerët më të ri të Universitetit Luarasi. Marrëveshja u firmos nga rektori Luarasit, profesor Etem Ruka dhe rektori Universitetit Aldomoro, profesor Antonio Uriki. Rektori Luarasit, duke u ndalur në karakterin ndërkombëtar të universitetit, ftoi stafin pedagogjik të Universitetit të Barit të ndaj dijet dhe eksperiencën e tyre në auditoret e Luarasit. Personalisht, por besoj dhe kolegët e mi, e vlerësoj njerëzisht shumë marrëdhënien e bashkëpunimit me Universitetin e Barit.
Sado modeste të jetë kjo marrëveshje, por forcon atë urën që lidh të dy anët e Adriatikut, Shqipërinë edhe Italinë, në fushën e arsimit të lartë. Unë uroj që kjo marrëveshje nuk do të mbetet thjesht një marrëveshje, ne do mundohemi të japim jetë për të forcuar marrëdhëniet midis nesh, për shkëmbim studentësh, për skambjajnë studenti, për informacione më të pasura në fushën e kurrikulave, për cilat ne kemi nevojë. Nga ana tjetër, rektori i Universitetit të Barit Antonio Uriki e vlerëson Luarasin si një ndër universitetet më cilësore të Shqipërisë. Uriki tha se firmosja e kësaj marrëveshjeje është një moment i rëndësishëm në drejtim të konkretizimit të bashkëpunimit për projekte ambicioze që do të realizohen duke nisur vitin e ri akademik. But I'm sure that the quality of this university, we know the rector. Jam I sigurt që cilësia e këtij universiteti është shumë e mirë. Jam I sigurt që edhe kualiteti I stafit akademik është I shkëlqyer. Luarasi është një mundësi. Ne kemi fusha të përbashkëta si drejtësia, teknologjia e informacionit. Ne sapo nënshkruam një marrëveshje për të bashkëvepruar pikërisht në këto fusha që përmenda. Universiteti I Barit, Aldo Moro, është një nga universitetet më të vjetra në Itali. Mban emrin e Aldo Moros. Në fillim ai ishte student, më pas profesor, si dhe kryeministër I vendit tim. Sot universiteti që unë drejtoj ka rreth 50.000 student, 2.000 pedagog, si dhe mbi 130 deg të ndryshme. Është një nga universitetet më të rëndësishme në Itali. Ne jemi shumë të interesuar të kemi bashkëpunime në Shqipëri. Shpresoj që shumë shpejt të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Falenderoj profesor Rukën për këtë mundësi që na dha për të bashkëpunuar. Unë e kam njohur personalisht kur ishte ministër I arsimit. E di që në krye të Luarasit do I japi jetë marrëveshjes son. As a rector of university can improve the cooperation. Luarasi dhe Universiteti I Barit Aldo Moro kanë rënë dakord për të shkëmbyer studentë dhe stafin akademik. Gjithashtu, dy institucionet do të organizojnë konferenca shkencore dhe seminare akademike, si dhe do të bashkëpunojnë për realizimin e projekteve ndërkombëtare të financuara nga Bashkimi Evropian. Universiteti Luarasi I kushton një rëndësi të veçantë bashkëpunimit me universitetet prestigjioze europiane e më gjerë. Strategjia e ndjekur deri më tani ka synuar zgjerimin e hartës së bashkëpunimit me sa më shumë universitete, me qëllim rritjen e mundësive për stafin dhe studentët. Gjatë një bashkëbisedimi me bizneset në Himar, Ministri Financave Arben Ahmetaj foli për rritje të shifrave të turizmit këtë vit. Ahmetaj utëroi vëmendje e bizneseve në dy elemente kryesor, formalizimin dhe cilësinë e shërbimeve. Sezoni turistik është në kulmin e tij dhe shifrat janë optimiste, sipas Ministrit të Financave Arben Ahmetaj, I cili gjatë një takimi me bizneset e turizmit në Himar, të roqi vëmendje në dy element kryesor, formalizimi dhe cilësinë e shërbimeve. Këtë vit, të gjitha shifrat tregojnë që turizmi është në një rritje me dy shifra, qoftë në aspektin e kontributit në ekonomi, qoftë në numrat e turizmit. Unë shpresoj dhe besoj që edhe ju këtu në Himar apo në Dërmi ta keni ndjer gjitha televizjet e turizmit dhe sfida e madhe është që gjithë të kërkesë ta furnizojmë me shërbimet e duhura dhe këtu patjetër që ka rëndësinë e vet edhe kualifikimi profesional I punojësve që ju merrin në punë. Për të përmirësuar infrastrukturën në zonat turistike, Ahmetaj tha se qeveria do të investojë rreth 250 milion lek. Është projekt shumë I madh, 74 milion dollar që vjen nga Banka Botërore, që po investohet në Unazën e Jugut, quhet. Është projekt I Bankës Botërore, po me të njëjtën logjik, po për këto rrugët që ne I quajmë rajonale. Ka dhe një projekt tjetër po prap në të njëjtën paketë, që është midis Bergit dhe Komisionit Evropian. 60 milion euro është kredi, që e marrin kredi, dhe 40 milion euro është grant që na jep Komisioni Evropian, po për të njëjtën gjë. Dhe paketa e gjithë shkon ke 250 milion euro. Pritet që nga viti I ardhshëm të ketë një fond parapërgatitor për bashkitë për shërbimet, që ofrojnë nga pastrimi e ndriçimi deri tek nevojat e infrastrukturës së vogël. Partia Demokratike ka cilësuar këmban alarmi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, I cili rendit Shqipërinë të fundit në listën e vendeve mikpritëse për bizneset amerikane. Nënkryetaria demokrate e Komisionit Ekonomisë Jorida Tabaku bëri përgjegjëse qeverinë për klimën armiqësore ndaj investitorëve dhe nivelin e lartë të korrupsionit.
Të mos jesh vend mikpritës për bizneset amerikane do të thotë se në Shqipëri ka klim armiqësore ndaj tyre, ka taksa të larta, ka konkurrencë të pandershme nga parat e pista të trafikut të drogës dhe të korrupsionit. Ka përqendrim të ekonomisë të një grusht oligarkësh dhe klientësh të Edi Ramës. Sot në Shqipëri nuk ka vend për investitorët amerikanë, sepse atë e kanë zënë investitorët rusë e gjeorgjan. Sot të vetmit që marrin tendera janë miqt e kryeministrit. Sot çdo partneritet publik-privat jepet pagar me ofertë të pakërkuar. Sot ligjet në parlament vinë me emra biznesesh. Sot praktikisht në ekonomi nuk ka më garë. Sot në Shqipëri nuk ka investitor amerikan dhe investitor të tjerë të huaj, sepse askush nuk investon në një vend ku çdo pushtet e ka marrë në dorë kryeministri. Askush nuk investon në një vend ku gjykata kushtetuese, ku gjykata e lartë janë asgjësuar me vullnet politik të kryeministrit. Ka ardhur koha për një ndryshim rrënjësor në ekonomi. Partia Demokratike ka një plan të qartë të saktë për ekonominë dhe është e vetmja forcë që mund ta kthejë ekonominë në duart e sipërmarrësve dhe tregtarëve të ndershëm. Ta rikthejë Shqipërinë në vendin mikpritës për investimet amerikane dhe për të gjitha investimet e huaja në rajon. Nëpërmjet ndryshimit të ligjit antimafia, ne do t'i kthejmë shqiptarëve çdo qindark dhe çdo pasuri publike të grabitur nga qeveria e krimit dhe e korrupsionit. Kryebashkiaku Eron Velia ka inspektuar punimet që po kryen në aksin rrugor nga mbikalimi i shkollës teknologjike në kombinat. Velia u shpreh se Tirana do të ketë një tjetër hyrje dinjitoze me standarde dhe korsi të dedikuara për biçikletat. Hyrja nga kombinati për në Tiranë po merr një pamje të re, pas rehabilitimit të hyrjeve nga rruga Elbasanit, e Dibrës dhe rruga Dritan Hoxha. Bashkia e Tiranës ka nisur rikonstruksionin e plotës segmentit rrugor, nga mbikalimi i shkollës teknologjike deri në kombinat si hyrja e 4 e kryeqytetit. Ka ardhur koha tani që të rregullojmë hyrjen jugore të Tiranës, që është hyrja nga kombinati. Ne besojmë që duke harmonizuar dy projektet, pra projektin e hyrjes nga kombinati me projektin e Ministrisë Transporteve për rrugën e Ndroqit, i kemi dhënë dhe një valvull shkarkimi. Kryebashkiaku Velia e veçoi faktin se ashtu si çdo rrugë e re në Tiranë edhe ky aks do të ketë në të dyja krahët korsi të dedikuara për biçikletat. Dua t'i ftoj të gjithë qytetarët të vazhdojnë përdorimin e biçikletës. Rruga nga qendra e kombinatit deri në qendër të Tiranës me korsi dedikuar nuk do shkojë më shumë se 3-4 minuta. Kjo do thotë që dhe për eficiencë të kohës do të jetë mënyra më e mirë për të lëvizur nëse dikush është i ri ose nëse dikush ndihet mirë fizikisht. Krahas aksit kryesor, Bashkia e Tiranës po vijon punën edhe për rrugët dytësore për një rrjet të plotë të rrugëve të asfaltuara në këtë zonë. Është ta shpërsuar retorika mes presidentit turk Erdogan dhe kryeministrit izraelit Netanyahu pas vendimit të Izraelit për të ndryshuar një ligj që forcon identitetin hebre. Erdogan e krahasoi Izraelin me Gjermani naziste, ndërsa Netanyahu përgjigj duke thënë se presidenti turk vret sirianët dhe kurdët dhe burgos mijëra turq të pafajshëm. Presidenti turk Erdogan dhe kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu kanë shpërsuar retorikën dhe akuzat ndaj njëri tjetrit duke tensionuar marrëdhëniet mes dy vendeve. Lufta me fundit e fjalëve shpërtheu pasi presidenti turk kritikoi një ligj të diskutueshëm të miratuar nga parlamenti i Izraelit javën e shkuar, e cila e përcakton vendin si shtet kombëtar të popullit hebre. Legjislacioni i ri ka rritur frikën se kjo do të çojë në diskriminimin flagrant të qytetarëve të saj palestinez, pasi e bën hebraishten gjuhën kombëtare të vendit dhe e përcakton krijimin e bashkësive hebraike si të interesit kombëtar, duke larguar përcaktimin e arabishtes si gjuhë zyrtare. Kjo mas tregon qartë se Izraeli është shteti më racist dhe fashist në botë, deklaroi Erdogan gjatë një fjalimi. Nuk ka asnjë dallim mes fiksimit të Gjermanisë naziste të Adolf Hitlerit me racën ariane dhe fiksimin e Izraelit se këto toka të lashta i përkasin vetëm hebrejve. Fryma e Hitlerit, e cila e ka çuar botën në një katastrofë të madhe, ka gjetur rilindjen e saj mes disa udhëheqësve të Izraelit. Duke u përgjigjur përmes rrjetit social Twitter, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu akuzoi presidentin turk Erdogan se po masakronte sirianët dhe kurdët, si dhe po burgoste 10 mijëra qytetar turq. Fakti që demokrati i madh Erdogan sulmon ligjet izraelite është komplimenti më i madh. Turqia në drejtimin e Erdogan është bërë diktatura më e errët, ndërkohë që Izraeli po zgjeron të drejtat dhe liritë e njerëzit në të gjithë vendin tonë. Turqia ndërpreu marrëdhënie diplomatike me Izraelin në vitin 2010 pasi 10 aktivistë pro-palestinez turq
u vran nga komandot izraelit që hipën në një flotë në pronësi të Turqisë, duke u përpjekur të dërgojnë ndihmë dhe të thyejnë bllokadën detare të Izraelit vendosur ndaj rripit të Gazës. Projekti Skulptura e Parkut, një simpozium 10 ditori realizuar nga Bashkia e Korçës, ka sjellë në qytet artist nga vende të ndryshme të botës. Ky organizim vjen edicionin e 9 të tij dhe përmes veprave të realizuara në gur, të cilat i shtohen Parkut Rinia, promovohet edhe i qyteti juglindor. 6 vepra të reja në skulptur të realizuara në edicionin e 9 të simpoziumit Skulptura e Parkut janë bashkuar veprave të tjera të ekspozuara në parkurinia të qytetit Korçës. Këto vepra janë sjellë nga artistë skulptor nga Shqipëria, Maqedonia, Greqia, Gjermania, Japonia dhe Zelanda e Re. Për artistët pjesëmarrës, kjo është një mundësi e mirë për të shkëmbyer kulturat dhe përvojat. Kjo është shkëmbim eksperience. Secili sjell atë pjesë të filozofisë dhe të vendit ku jeton, edhe sjell dhe e paraqet këtu në parkun tonë. Shumë artistë vinë nga mentalitete të ndryshme me filozofi të ndryshme. Simpoziumet na japin mundësinë të shkëmbejmë mendimet, kulturat dhe eksperiencat tona. Unë ndihem shumë i lirë në simpoziumet të shpreh ato që mendoj përmes artit tim. Ndërsa për Sotiraq Filon, kryetarin e Bashkisë së Korçës, një organizim i tillë është më shumë se kaq pasi promovon Korçën jashtë kufive, ndërkohë që lë pas vepra arti që dekorojnë qytetin. Është një projekt që i takon një gjinie të rëndësishme, siç është skulptura në gur dhe është një lloj arti i cili fatmirësisht për ne deri më sot trajtohet vetëm në qytetin e Korçës nëpërmjet këtij simpoziumit të skulpturës. Pra janë produkti i këtij simpoziumi, janë vepra të artit modern në gur, të cilat i shtohen koleksionet shumë të bukur që ne kemi vendosur në Parkun Rinia të qytetit, atje ku do bashkohen edhe këto vepra. Simpoziumi Skulptura e Parkut zgjati 10 ditë dhe krahas punës artistët u njohën edhe me vlerat kulturore e natyrore të rajonit të Korçës. Qyteti i Korçës do të mirëpres festivalin e muzikës ndërkombëtare MIK, gjatë të cilit do të performojnë 150 emra të njohur të artit dhe muzikës. Festivali MIK synon të promovojë kulturën dhe historinë e këtij qyteti dhe do të zgjasë nga data 25 deri në 29 korrik. Jo vetëm serenata, por një repertor që bën bashkë muzikën klasike deri te krijimet më bashkëkohore, do ta kthejnë Korçën në qendër të muzikës ndërkombëtare. Festivali MIK do të sjellë 150 artistë të njohur për të performuar gjatë 5 netëve muzikën më të mirë. Edicioni i parë i festivalit ndërkombëtar mban vulën e sopranos shqiptare me famë botërore, Inva Mula, e cila shprehet se festivali MIK synon të promovojë kulturën dhe historinë e këtij qyteti. Ishte thjesht kjo energji e shkëlqyer korçare që më bëri që këtu duhet ketë një festival internacional të muzikës gjithëpërfshirëse, jo vetëm klasike, dhe të kthehen 5 ditë në një fest vërtet për të ndarë emocionet së bashku në një qytet kaq të bukur me kaq tradita që ju e dini kaq mirë dhe unë po e zbuloj nga dita në ditë dhe po më befason. Nata e parë e festivalit është menduar si një mbrëmje përkujtimore në nder të këngëtares korçare Tefta Tashko Koço, e cila përkon me 100 vjetorin e saj të lindjes. Një festival kaq i bukur duhet të lejë gjurmën e një personaliteti shumë të madh. Mirënjohje për artisten e madhe korçare internacionale, e cila ndoshta lindi në një moment të gabuar, po jo në një vend të gabuar, se ajo pikërisht pati këtë zanapillën dhe mori përkundjen e parë të një djepi të madh të kulturës këtu në Korçë. Festivali MIK do të zgjas 5 net nga data 25 deri në 29 korrik. Netët muzikore të festivalit do të zhvillohen në teatrin Andon Zaku Çajupi dhe pazarin e vjetër të Korçës.